Sa të shikues të dëruar të Klan Kosovës, do të flasim për një libër shumë të veçantë për neve. Dashuri dhe pedagogji është titulli më i ri përkthyer në gjuhën shqipe nga shtëpia botuese Dukagjine. Kjo është pjesë e projektit e FGJ me të cila është mbështetur nga Creative Europe. Dukagjini është e para shtëpi botuese në Kosovë e cila fiton një projekt të tillë, e me të cilën konsiston të botoj 11 libra në gjuhën shqipe. E dashuri dhe pedagogji e shkruar nga Miguel de Unamuno vjen për herë të parë në gjuhën shqipe nga përkthyesja Oriela Stafasani. Ky është një roman për dashurinë, filozofinë, besimin, shkencën e shumë temat të tjera të cilat në thellë e përbëjnë natyrën njerëzore. Një libër që tragjikën dhe komikën i shkrin në një dhe e zhvesh njerëzon për ballë natyrës, në të cilën koegzistojnë e arsyeshmja dhe emocionalja. Kjo është historia e Avitos, qëllimi kryesor i të cilit është të bëjë një gjeni, sepse sipas mendimit të tij, një gjeni është si bleta mbretëresh. Ajo lind si të tjerët, mirë po varësisht se si edukohet, ashtu edhe do të marrë rrugën në zhvillimin fizik dhe intelektual, varësisht prej rastit. Pas e vendoset ky synim, Avitoja i drejtohet shtëpisë gruas së tij, sepse sipas tij ishte idealja për të ngjizur një djalë me atribute gjeniale. Mirë po, kur është gati që t'i japë letrën e propozimit për martesë, Leoncia stakohet me Marinën dhe bie në dashuri me të. Kështu që planet e tij fillestare ndryshojnë dhe ai përfundon duke u martuar me Marinën. Me të ai ka një djalë të cilën për shkak të konflikteve besim marsyje, përfundojnë duke e quajtur Luis Apollodoro. Fëmija rritet e këshilltari i tij bëhet Don Fulgencio, një mjek filozof i Avitos. Apollodoro, tashmë i rritur dhe i dashuruar, i gjendur mes pedagogjisë dhe dashurisë, fatkeqësisht e gjen shpëtimin përmes vdekjes. E libri Dashuri dhe Pedagogji është një libër i pa kohë, që i flet çdo lexuese.